me sport se të gjithë ne tjerë. Kur e pa lajmin që do ta organizojnë së bashku, u ndjeve mirë, u ndjeve keq. Fare. Su ndjeve mirë. Gabim i panevojshëm. Pse? Pa asnjë vizion për të ardhmen. Pse? Ni organizim. Po, më shet që keni i mashtruar. Ni organizim, që nuk ka benefit. Po, që keni i mashtruar. Ni organizim. Po, sepse unë kam prit. Jo. Ne ti s'e ke prit. Vetë ham nikën vështrim timin. Për më u bën një event ndërkombëtar, siç është kampionati European Unis Tenis. Qoftë në ndeshje të vetme ndërkombëtare nuk mundet më bën një person i vetëm, një federatë vetëm pa pas mbështetjen e qeverisë, ministrisë, trendit, sportit etj. Sepse hyn shteti si garancë për mbarvajtjen e atij eventi. Dhe rrjedhimisht këtu nuk është fatura krejtësisht shtetit dukes, po është e tërë qeverisë së Shqipërisë. Dhe dilema më e madhe imja nuk është pse Shqipëria ka organizuar me Serbin, por cila është dilema apo cila është polemika në mes Federatës Shqiptare të Futbollit të qeverisë, cila është marrëveshja mes tyre. Pse duhet këtë marrëveshje? Po duhet këtë organizatë qeveritare. Po jo zbët organizimi dot pa njëra pa tjetrën. Zbët dot njëra pa tjetrën. Sa i përket eventit, po duhet të potencu pse nuk është i kohës së ndu. I kanë ngarkuar sportit diçka që as po mundet me quas politika. Dhe sporti nuk mundet me nxjerr politikën prej kësaj katrahure që është. Nuk çon kaçoran sporti. Përkundër që ka mision paqen, përkundër që ka mision eliminimin e divergjencave, nuk e çon këtë peshë. Dhe rrjedhimisht përfitimet e shtetit shqiptar dhe federatës shqiptare janë të pakta mos më thon minimale. Vetëm një shembull po ilustroj. Në vitin e kaluar ky kampionat u mbajt. U mbajt në Gjergji dhe Rumani. A din sa është impakti financiar? 20 milion euro. Po kjo këtu më shumë për atë impakt financiar, nëse përpjeston e dysh Ardian, me Serbin, i bie 10 milion euro përfitim financiar shteti shqiptar që as mërzin temën e Buzhales nuk po jo, për çast ka shit. Tash merrem mend kur të ka shit për 10 milion, çka kish më bëu për 100 milion. E dyta ne vjen për një ndeshje te et arrogante që ka pas Shqipëria në Beograd. Për një ndeshje që Federata Shqiptare e Serbes ka kërku falje, për një ndeshje që krerët e Federatës Serbe nuk janë distancuar, e kanë pranuar se kanë pranuar dhunën. Dhe rrjedhimisht po e bën këtë hap, për mua është edhe jo e kohës, po edhe pa nevojshme krejtësisht. Kjo nuk është gjithë shumë për financa, Ardian, sa është një veprim politik për imazh? Po nuk është apo? Shqipëria vjen me një imazh të jashtëzakonshëm për finalen e